Flamuit kuqezi, edhe këtë fund janari, kanë hjeshur rrugën kryesore të Orllanit të Podujevës, duke ushtrir deri tek kompleksi i herojt të kombit Zahir Pajaziti. Në kujtim të këtij trimi të paepur, të vrarë në lulën e rinisë nga serbo-çetnikët, stolisin e rrugëve me flamuj kombëtar, për çdo vit e bën shoku i tij idealit, Zymer Rahmani. Ani pse që disa dekada jeton dhe punon në Gjermani, aty ku edhe ka organizuar për 17 vjet rresht manifestimin përkujtimor, kushtuar Zahirit dhe dy shokve dhe bashkëveprimtarve, Hakim Zenullah dhe Edmond Hoxhës, Zymer Rahmani tash e disa vjet ka nisur aksionin për dhurimin e gjakut, pikrisht në ambjendet e kullës së Zahirit në Orllan. Këtë fillim viti, për shkak të pandemisë së frikshme me koronavirus, shumë nga aksionet përkujtimore nuk do të bëhen si për vit, por sa herë që ofron 30 janari, ditëlindja e Zahirit Zymeri merr rrugën nga Gjermania dhe drejt e në Orllan. Disa nga emocionet i ndau edhe me ne, realizuesit e këtij dhe shumë emisioneve të tjera në Kosovë dhe Gjermani, kushtuar herojt Zahir Pajaziti. Po, unë edhe vendlidjen e kom aty ofër, e kom për shpin, e vizitoj sa herë vi, spori nonat e kula Zahirit, tani shkoj në shpit timen. Unë e nisi obligim, zdo herë, sa herë t'jem në Kosovë, që t'jem të memoriali Zahirit me shokë, dhe nuk kalon, është e mund, këtë pushimin 10 herë e vizitoj kulën e Zahirit. Qëfar ndjenja është tani kur e din që ai nuk është më kurse keni pashkëvepruar një kohë gjatë? Po, është shumë ndjenjë e përzijeme, edhe krenari, po edhe disi e poj vetën, thëmë se nuk ku mujt me indimu e sa është dashtë. Gjithere, sa here që i përkujtoj Zahirin, gjithere, thëmë që është dashtë edhe ma shumë ne me indimu. Po dhe interesant është se në rrugë e si për edhe ka rënë. Prandaj është ndoshta edhe kjo një çështje për cilën une po ju pys këtu në makinë duke ecur. Edhe ajme makinë është ka hasë në prit. Po Zahiri ka qenë punëtor, ai nuk ka pushu kur. Ai ka bo kilometrat të tërë, duke e logariti kufirin që e shqiptar që i ka kalu kufirin Kosovë, Shqipni, kom e me makina deri dikon, do thëtë që ai ma shumë jetën e ka kalu e në levizje se që ka ne dikon. Gjithmonë në shërbim të dhevët? Gjithmonë në shërbim të dhevët. Jemi në ditën e dëshmorëve, mes tyre dhe vllai juaj Zahiri, po sot jemi në një, jo vetëm një përkujtim, po edhe një aksion shumë me peshë, si është dhurimi i gjakut. Si ndjeni ju sot? Faleminderit, përshëndetje për të gjithë. Vërtet, sot jemi në një ditë përkujtimore, kur kanë ra tre dëshmorë të kombit, Edmond Hoxha, Hakim Zenullahi dhe Zahir Pajaziti. Është natyrshme që ne si familjar kemi do ndjenja, po me gjithate, më duke pa ato qëfar kemi arrit dhe me tani se
kontributi i dëshmorëve, i herojve, i martirëve është i jashtëzakonshëm dhe i pazavendësueshëm dhe kjo do të mbetet edhe histori, sikurse që do të mbetet edhe ushtria shërimtare e Kosovës. Ne jemi krenar me këtë. Dhe sot unë për veti jam mase i lumtur që shumë bashkëlëftarë të Zahirit, të Takifit, të Edmundit kanë ardhur sot për me respektue, me nderue, tek me bëhë homazhe tek Vorri. Vrejtëm se në mesin e këtyre që kanë ardhur të nderojnë sot, dhe jo vetëm sot, po me vite me radhë, kanë organizuar manifestimet të ndryshme në përvjetor të ndryshëm për Zahirin dhe shokët e ti në diasporë. Ata duke se sot ishin edhe organizatorë, një prej organizatorëve të dhurimit të gjakut për ata që nesër shpëtojnë jetë. Si e që moni këte? Ashtë e vërtet, fjala juaj, se gjithë këtë organizim për dhurim të gjakut që ka filluar prej sa vitesh, organizator ka qenë edhe diaspora, edhe një organizatë jo qeveritare këtu, por duhet theksuar pa tjetër që kjo kulë që po shihni këtu pranesh është kontribut i bashkadetarëve tonë. Dhe më thonë, temeli dhe kret kjo ndërtim i kulës, jo kjo rreth, kjo është kontribut i mërgjimtarëve tanë që prej diasporës. Pra ndaj jemi shumë mirë njës edhe falenderuës, jashtë zakonisht, sa ta kanë bënë një punë, jashtë zakonisht madhe, kanë vu një gurit madhe të liris edhe të shtendërtimi tonë. Pra ndaj edhe njëherë i falenderuë dhe i përshëndes kudë që jam. Në Orlan, në zyrën e gjendjes civile, nga përgjeci i saj, Idris Demiri, edhe kjo pjesë e përpjekjeve adhetare të rinisë lapit në vitet e 90-a, patëm rastin të njifim me dokumentat arkivore të grupeve dhe organizimeve për t'i dalur Zot Adheu. Në fund të vitit 1990, është pa nevojshme që partitë ekzistuese, shoqatat dhe grupet tjera punuese, ta pojnë një bashkëpunim. Kuadrësoj, ka lindë edhe forumit demokratik. Forumit demokratik nuk ka vepru vetëm në mesin të unë këtu, po ka vepru me sa na kemi informacione, ka pas shtrirje në krejtë Kosovën. Forumit demokratik është një grup i cili ka përfshi njerëz lidhjes demokratiket, partisë parlamentare, shoqatës Nën Tereza dhe shoqatave tjera, shoqata për shpërngulur e kështu. Nga ajo përbërje është zjedh një grup prej 11 vetëve dhe aj grup ka zjedh dhe sine vetë dhe në kuadrësaj është zjedh edhe aj grupi tjetër i ashtu quajtë rushtarak i cili ka bo organizime në nivel të dy bashkive lokale dhe kë organizim ka përfshi dikun 156 persona, 156 individi në konë të përfshirë në këtë grup, si me thonë në shtarake. Ka pas në për gjdo aktiv, dikun dy grupe, dikun një grup, ashtu që shka qenë madhësia e ati lokaliteti. Kuadër ti grupi ka egzistue përveç grupi të shtarak edhe grupi sanitari përbër prej doktorit të atëherë shumë egzistues dhe personelit tjetër infermierve e të tjerë. Dhe kush ka qenë shquar në këtë kërkes dhe në këtë organizim të grupit të shtarak? Onë të drejtën iniciativa u konë Zahirit. Zahir Pajazitit. Në dimuës në drejtim kanë qenë edhe këta njerë si në konë përfajsuës edhe të lidhjes demokratike edhe të partisë parlamentare të shoqatës Zymeri, Muharremi, njerëz të cilit në për atë periudhë kohore kanë bajt barën kryesore veprimtarisë. Ju thatë se keni edhe arkiv të mjaftueshme e cila dëshmon gjithë këtë punë që keni bërë? Gjithsesi. Po. Ne kemi një pas ne jemi munduar me njëherë pas luftës ta qesim letër këtë veprimtari tonën, mirë po
për shkace objektive, dikush ka munguar, dikush ashtu. Kjo punë u shty deri dikon vitin 2015-16, kur edhe është formuar një grup iniciues për mbledhjen e shënimeve në nivel 2 ish-bashkive lokale ose 2 në ndegëve dhe kemi punuar një periudhë gjatë kohore dhe kemi bënë një mbledhje të shënimeve dikon del dikon 2-13 faqe të shtypura. Si dëshmi, që ngellin, po? Si dëshmi, po. Të ndodhur para komplekset e herojt të Kosovës, nga zymeri mësuam për shumë gjërat të tjera që lidheshin ngusht me veprimtarin e këtyre shokve të idealit. Jemi radha e parë pranë shtëpis ose odës së Zahirit. Kjo është prapa jush aty, apo? Po, familja e Qerimit. Djenë Bajrami, Ujupi, Agimi edhe Zahiri kanë jetue mu të kjo oda, tash është veç oda, ka qenë edhe një shpi ndimëse, ofër që e kanë dijek sërbë në kohën e luftës. Zahiri, kohën matë madhe, ka kaluë në oda aty, ka pas një dhomë të posaqme, një dhomë të vogël, ku aty ka pas edhe libra që ka lexue, edhe televizorin, edhe me radio, me gjona që është marë, duhe se Zahiri ka pas posaqme dhomën e vetë. Me gjitha te, Kulla është jo fort largë prej këtu. Pse është bo pikrisht aty? Zahiri ka pas dhe pika këtu, ku i kalon në armatimin. Edhe në atë pjesën ka është Kulla, edhe në kitë pjesën ku jemi ne, edhe në gatin 4 rond e shpis i ka pas ka pak arme që në rast se sulmohet familja ose që në qatë drejtim që të shkojnë e ka një armë aty për mu mbroj. Neve, Zahiri atëhere, vitet e 90-ta, kër i organizoj shumë rojet e fshatrave për rrësaj, instruksionet shumë heri kemi marë për Zahiri. Edhe unë e këm posë ma ofër, edhe jem konsultu gjithëhere me ta, në kitë pjesë, ku jemi bashkë këtu, këtu të poshtë, e këm kalu reken, edhe më dalë të Zahiri anine. Se shpinë e këtë një pak më lartë? Po, shpinë e kemë këtu, nuk jemë shumë lartë, po këtë rrugë matë shkurët, gjithë herë e këmë kaluë, herë natën e, herë ditën e, herë para mëngjesit e gjithë syshtë. Dhe të një qenka e braktisura, po? Po, ajo oda kam betë, ashtu. Si relikt? Po. Nuk është mërmetu, nuk është regullue, që masi është Kulla, po shaj atje, po ka qenë mirë që edhe atë konzervohet edhe të bëhet, ajo dhomë bashkë aty ku është inspiru Zahiri me literaturë, me gjitha to, është mirë të regullohet edhe tjetë si një simbolike njerëzit të shohen, ku ka jetu Zahiri. Dhe të një këti vjenë në këtë rrugë, por mendje në ke se si e një takuar? Gjithere, unë se herë e kaloj këtu, unë i kom vendet ku kemi bisedua dhe ku jemi takue. Të thëmë një rast duhet të thëmë. Isha në podijem një shtunde, edhe në treg, kalon të një buri vjetër me plis, një Milosh i Dragzit, ka qenë, i rashu plak atina, veç që e këqyri, pëse po më këqyri i rashu plak. Edhe e urtu për toka i plaku, edhe për e thetë, shala Zotit vranë, dhe se pëmdohet njerës nuk ka që i vranë njume. Edhe aty i kënë krejtë masa, i shtregu i madhë, asë një njeri nuk mbeti aty. Edhe une me ta, edhe u prish puna e tregut, u prish krejtë ma beti, e kisha në orën 3-15 autobusin për Orlan. Edhe vinë Luzhan. Kur vinë Luzhan, hypë Zahiri në mrapë me të autobus, të më shemë u diku ka mesi, vjen e ullet. E thashmë, pak, kur e jeshtë atë gjithëherat që shesh qapat në podije shtunën, po e tregojnë në rasin. Edhe vrashtë, po më dhe tha, ishalla edhe gratja u marin në krevetet. Edhe mos ka folë. Kemi zbrit në Orlan, edhe mi orët këtu bashku jemi sët, ditën e mirë, asë një fjallë se ka folë më kurë. Ka qenë shumë i dhënumë, shumë i nervozumë. Edhe nuk është ku kohë e gjatë,
e atë Miloshin e ka vrarë. Atëherë shkiqare pa do ngjarje shkiqare pa i kujtu se herë jo e kem pas edhe një rast du me e tregu kur u mbledh këtë 3% që ka qaq represion i madhë është bo këtu në këtu pshatra kënenaj që përbes nuk u zëjke kërkush me marë me dalë me lyp 3% që atëherë për që u mund është me mbjetu arsimin edhe Zahirë thëtë për marunet i kum dimua një ditë e kemi dalë në disa fshatra edhe i kemi dhe sa parë nuk e di shumë asa ka qenë vim në Orlan edhe une nuk kisha lek me veti po s'kisha Zahiri kishëm të shpija edhe po i thëmë pe hom do bukë se jemi unë tu tha me si a ki pare thash po që të pare si im ledhëm thashim ku shkojmë në shpi i qes pare se i kom të shpija ja laj thash me qito se ahure a se bonën të edhe me në lapa hongër bukë të nditën. Sotit e mirë në erë në ndim me dokumenta dhe në proces verbale në të cilat e bardha në të zezën dëshmonte për kushtim në Zahir Pajazitit bashkë me Zymer Rahmanin në të tjerë për të ndihmuar populatën që okupatori sërb e la në rrugë duke i nxjerrë shqiptarët nga puna. Po në atë periudhë kohore është bërë edhe përjashtimi i punëtorëve nga puna dhe njerëzit kanë mbetë pa punë, kështu që ishte nevojshme ndihma. Ka fillu grumbullimi dhe distribuimi tyne. Ne kemi fillimisht kemi bërë regjistrat, kemi bërë identifikimin e njerëzve të cilët kanë pasë nevoja, dhe jemi mundu e t'i plëtsojmë. Ato e qa kemi mujt pej lokalitetit tonë, po gjithësësi nga kanë dimu edhe shëqata e komunës Bodijev dhe Magjer, shëqata në të rezan përgjithsi në vërtë Kosovës. Dhe e kemi fjallën të një për Zymerin e pas luftës. Qfar ka bërë Zymeri pas luftës për këtë rajon, për këtë vendlindje të vetë dhe Orlanin e përgjithsik? Po Zymeri aktivitetin e vetë nuk e ka ndalu edhe në periudën kohore që ka qeni ndjekun për organeve të forcave sërbe, për pushtetit të atërshëm, nuk e ka ndalu veprimtarin e vetë edhe pse ka dalë jashtë shtetit, kë ka veprue edhe në shtetet e perëndimit edhe pas luftës se ka zhvillu këtë. Po më nej ka fillimisht ka dhënë kontribut në atë në memorialin e Zahirit, ka bënë ka bo pjesëmarrjen me mjetet veta, me gjitha ato, të manifestimet të infrastruktura, kështu me radhë. I pam flamujt në prag të përvjetorit të rënjës Zahir Pajazitit. Iniciative Zymerit, pe i fillimi ka qenë me u dekorue, të jemi kjo lokalitet kështu me ata flamuj, edhe si vjetë, edhe gati për gjitha vjetë që ashtu vepër. Dhe nuk jenë të vetëm punt që i ka bërë, por a i ka bërë dhe sa e dim ne e ka bërë edhe një aksion që është mëse i nevojshëm dhe që ka pesh shumë të madhe, bëhet fjalë për aksion e dhurimit të gjakut, apo jo? Ndihmën e Zahirit, Zymeri e ka organizuar këtë dhe kjo tash vazhdan, po thuj se është bo tradicionale dhe besoj që kjo aksion do të vazhdoj edhe më të tjetë. Sidomos e ilustrume me këto fotografi të pledgjve të ujtë, sigurisht, e? Kjo është të ndërtume t'iku 1974-5 në cëtyrë. Ne e këna pas një edhe me e vjetër, ka qenë 1958, në e është ende, ku një mi do me mi gjëdorë,
atëre kanë marru, plest bove kanë marru këto. Kjo gjatë luftës është shpëtue. Këtë vitë në dik, veç kjo odër është nuk di pëse... Pse... Fate po me di. Tërvesa ka qenë që shtu e shtrume. Vërthet. Po, ka qenë këtu dikun... Diku 400 vetë gjatë luftës ka nejtë që të në porët tonë. Në këtë pjesë këtheja, po? Po. Edhe, kur e kanë shu shpinë, e kanë u me tërvesa shtrutë, që shukon. Edhe kur e në këthy, e kanë gjetë odën pa prekne, mrana që ka posë dore në ditë, në diçka i kanë marë, i kanë klasit, e tërvesën shtrutë. Qysh e kanë lukë, që ashtu e kemi gjithë. Qysh së djekë? Edhe thash, mas luftës, mas i pështoj kjo pa u djekë, u prish kujnë mi prishën edhe të menu thash mos të humë gjurë ma e mora e këmërë në vu edhe kur vi po shim vi ri shpesh njotë pa orë 3-4 herë nuk pohet me orë vi ri të ndite ri mërëm e shkojnë banes qa mon men kjo kull qka ka përjetu kjo kull qësë mon ne këna sinë familje mave edhe këna bëhës mitë shumë. Po edhe jashtë njëzme kanë orë shumë njerës këtu. Musafirë kanë orë shumë, kemi bëhës nuk ka bëhës natë që nuk ka qenë gati pëllet kjo të shumë. Edhe të menu qka jetë edhe ma mirë hajde edhe të parë tonë, pe i katra gjyshit e për nejë. Oshtë i pari joni ky që ka orë pe i gjokës. Gjokja ku është? Gjokja është në Toplicë, këllene ka kanishi. A, dhe më thonë, pas ke historinë... Ne, këna orë, dikun 1800, është shënu, 1887 në këtu. A... Të partë tonë. Kjo pjesë këtu ka qenë mera, mera, këtë nërë, që ka thonë. A... E kanë... Po... Këta komëshit, familje Zerbe Azizit, ka pasi kodohës këtë pjesë këto. A po? Edhe besin të parë tonë, besin Nërdhan. Dhe përthot, kjo është i pari? Po, Amadoni. Besin Nërdhan. Edhe i pari nuk mund me kalu për Turqia atëra që kanë shku, së mund me kalu në bëllët për finit, edhe betet Nërdhan. I pari i familjes për Azizitve, e ta konë fethajde për burtët që kena që që një pjesë të të... Bashkë aty e bojnë një... Edhe vinë këtu, e qëtë të mirën e shpijës këtu. Edhe preja të herës bashkë kënë punumë, gjithë këta katonartë, kanë punumë të në bashkë. Qëka të regojnë këta, si ka ndodhë ajo shpërngullje, ajo masakrë, ajo që ka ndodhë krejtë që në detyru të lënë të plicën shqiptare? Dikun të thojnë që në gjake, si familje jonë, kur kemi qenë, Po e madhe, po kër t'u i debu për atijet, i kanë vra gjysme në rrugës, veç me një mashu kanë mëri këha. Edhe, tani edhe kjo nuk është shtue, nga pej fukaralokot atëherë, edhe pej smujave, gjithëherë na diktena në gjeneratën tonë, veç ka një mashu dhe shtu në familje tonë. Të interesant, po, të interesant. E këtaj kështë kjo, aja është katra gjyëshi, babgjyëshi, është dhojë babgjyëshi të baba jemë, kjo është kushere, i afërme edhe kjo që kam mëri prej gjokës, këta, kjo ka jetu në muazër një fshatë këtur ofër, këta kanë qenë familje e Skender Gjakalijut, ambasadorit. Ambasadorit, e vërtit? Këta dytë, dhe kjo ka qenë gjyëshi i ambasadorit. Edhe... Kjo gjalli i këti, ta kanë shumë domash atëherë ka jetu, ta në një kohë në dojën në Bilis, dojën në Prishtin. E kjo është një mik i shpisë. Si zakonisht, e ke stëlis krejtër lanin me flamujt komptarë, dhe nuk mungon asë në këtë odë tujen. Dhe fotografie, Zahir Bajazitit, shumë interesante që nuk e kësha pa ndo një herë në veshë komptare.
Po, Zahir, pati kjo fotografi o diku në viteve të vete njëtën dytën. Zahir, ka kalu njerë legalisht kufinin, ka shku në Shqipëri. Atëherë? Po, atëherë kam më këtë fotografi. Po, Zahir, shpesherë kam më buke edhe këtu. Kemi najtë edhe këtu, si shkemi najtë shpit, Zahir, edhe këtu kemi najtë. Po, në kohën në legalitet dhe, Zahir, thune, e kom liru dhomën tamë, e kom i grunë edhe fëmijën për dhomën së tamë edhe kemi fletë bashkën, shumë ere. Sigurisht, sigurisht. Për gjitha të fotografie bukur dhe kujtemi bukur? Që do ashtë edhe me i kapak edhe Musafir Vajshën. Musafir Lojtë Lojtë. Po. E lam kullën plot kujtime të familjes Rahmani, si dhe turicitën e lavdeshme dhe bashkë me personajin e këti emisioni, nxituëm për në qendrin komtare të transfuzionit të gjakut, në Prishtin, ku registruëm një vepër tjetër të madhe humanit të ti e nisur prej vitesh, dhurimin vulletar të gjakut me moton, Zahiri me shok dhan gjak për lirinë e Kosovës, kurse ne për të shpëtuar jetë njerëzit në liri. Organizoj shqiptarët me dhonë në Gjermani. Sa? Vërtet? Po, i 4-5 erë. E sot pëse ka? Sot për marë, me rrasën dhe dërjetojt, zahir për ati, ta kështë e në lojt, e dhonë dojës, për qdo vit. E për më organizojmë atje në të kula për dhurim i zako, kësa herë nuk kom kohë të ri, në duhet të këtheja në Gjermani, dhe datë një stekatë, në kom një termina ditë, edhe vendosa në Almajer, në dhe në caktu. Edhe këmi respektuar institucionin e blimet qëtis Kosovës, po edhe të respektuar të tri figura që kanë në njëtë për rinjë e Kosovës. Një lumë, falender. Shumë. Ne këmë shumë kaqë. Falender shumë, nga ju. Këtë emision, po e mbyllim me recitalin e artistit Elbasanas Ismail Hodaj, i cili ka merita të veçanta që bashkë me Zymerin të organizohen gjitha to manifestime në Gjermani për heroin Zahir Pajaziti. Kjam kjo nënë me një nula edhe djepin kur për kundi, Zahir Trim, Hakif o bir, etmon zëmra e shpirti im, në çdo votër të kësaj toke, ju qërat për liri, s'pushon loti i nanës loke, bi që ikët në rini. Nuk doron nana pa djem, ju do që shpirti veç për mal, sa për vdekën ashtë krenare, halal qumështin, halal. Birë Zahir, ty të pret nana, jo me lot, por me tupana, se nuk qahet kur dëshmori, që prej hasmit plumba mori.